Pestë vdekur nga koronavirusi u regjistruan brenda 24 orëve në Kosovë. Dolën 2110 të infektuar nga 9451 të testuar, bëri të ditur Ministria e Shëndetësisë, ndërsa u shëruan edhe 3772 pacient. Rasta aktive janë mbi 30.000, mbi 806.000 qytetar janë vaksinuar me dozën e dytë. Komiteti për pandemin rekomandoi lehtësimin e masave kufizuese kundër COVID-19. Ora policore do të jetë nga ora 24, ndërsa gastronomia do të punoj deri në orën 23. Masat e reja pritet të miratohen nesër, ndërsa të shtunën do të hynë në fuqi. Pas mbledhjes së Komitetit për COVID-19, Ministri i Shëndetësisë Rifat Latifi tha se me situatën aktuale epidemiologjike në vendin ton janë krijuar kushtet për lirim të masave kundër COVID-19. Kjo famshme që përthojmë në ora policore, është shtyrë deri në orën 12 natës dhe fitnesit dhe të hapen. Që që ka shumë mos e lecuse, po qëllimi kryesor ju shalut juve gazetarve dhe media tjera, që kërkoni nga të gjithë ata të restoraneve, të lokaleve, të shtëpijeve, të mallave, qendrave tregtare, që hymja të kufizohet vetëm ata që kanë vaksinë. Nëse ora policore është në orën 12, ata në restorant mund të qenë deri në orën 19. Ndër masat e reja lehtësuese do të jetë edhe hyrja në Kosovë. Në hymja në kufi do të jetë nëse ka dikush dy vaksina. Ne kemi propozu këto, nëse qeveria do të me aprovu naturisht, se nëse ka dikush dy vaksina, mund të në ose tri, mund të në Kosovë, nëse ka vetëm një, do të me pas test. Do miratohen nesër, besoj, pri qeveris, edhe për ne do të avlerësojmë situatën për gjithë javë, në hynë të shtunën me gjasë. Ministri Latifi paralajmëroi se mund të ketë sërish shtrëngim të masave kundër COVID-19 në rast se ato nuk respektohen dhe nëse situata epidemiologjike përkërcohet. U arrestua kameramani Albion Selitaj derisa po gjironte në ndërmarrjen e re Agrokosova Holding, ish ndërmarrjen në B. Suhareka, që u morë në administrim nga Agjencia Kosovare Privatizimit. Për arrestimin e kameramanit, dy policë u suspenduan, ndërsa ndaj 5 të tjerëve u hap procedurë disiplinore. Kameramani i Agjencisë së Lajmeve Ekonomia Online Albion Selitaj u arrestua nga policia e Kosovës sot gjatë ditës, derisa ai po kryente punën e tij në xhirimin e një aktiviteti të Agjencisë Kosovare të Privatizimit së bashku me policinë e Kosovës në zyrat e ndërmarrjes Agrokosova Holding. Forcat e rendit e larguan kameramanin Selitaj me dhunë nga objekti dhe pastaj e prangosën dhe e dërguan në stacionin policor në Suharek. Pas kësaj ngjarjeje ka reaguar ashpër Asociacioni i Gazetarëve të Kosovës. Policia e ka arrestuar sot në Suhare kameramanin e Agjencisë së Lajmeve Ekonomia Online, Albion Selitaj, në kohën që ai po bënte detyren e tij, duke raportuar nga aksioni i policisë në NBI Suhareka. Asociacioni i Gazetarëve e dënon ashpër sjelljen jo profesionale të pjesëtarëve të policisë e Kosovës dhe kërkon lirimin e menjëhershëm të tij. AGK-ja pret nga policia e Kosovës që në vend se të pengojë, të mundësoj kushte për raportim të punëtorëve medial në ngjarje të tilla. Reagoi edhe qeveria e Kosovës. ZDNS-i përparim kryeziu tha se Ministria e Punëve të Brendshme me njëheri ka kërkuar inspektoratit policor që të filloj hetimet për rastin. Pas rastit të sotëm me kameramanin e Agjencisë së Lajmeve Ekonomia Online, Ministri i Punëve të Brendshme me njëherë ka kërkuar nga Inspektorati Policor i Kosovës të filloj hetimet për rastin. Policia e Kosovës është njëri ndër institucionet me besueshmërinë më të lartë të qytetarët fal punës dhe angazhimit profesional të tyre, që dëshmohet çdo ditë. Liria e medias është vlerë themelore e demokracisë dhe qeveria e Republikës së Kosovës angazhohet për krijimin e një ambienti sa më të favorshëm dhe më të sigurt për punën e tyre. Lidhur me rastin, Drejtoria Rajonale e Prizrenit suspendoi përkohësisht 2 zyrtar policor dhe ndaj 5 zyrtarve të tjerë ka iniciuar procedurë të brendshme disiplinore.
kameramani Albion Selitaj është arrestuar dhe më pas është liruar. Ndërkaq që nga policia e Prizrenit është thënë se kameramani nuk është arrestuar, por vetëm është shoqëruar në polici për pengim të personave zyrtar. Kameramani Selitaj pasi është liruar ka deklaruar se ka qenë duke e kryer punën e tij sipas etikës profesionale, ndërkaq policia është sjell vrazhd ndaj tij. Për arrestimin e kameramanit Albion Selita i bisedojmë me juristën e së drejtës së medias Flutura Kusari. Flutura, mirë se erdhe në studion ton. Sot, si duke të cenua rënd liria e medjave, kameramanve, gazetarëve në Kosovë me rastin e arrestimit kameramanit Albion Selita i cile ishte duke kryer punën e ti zyrtare në një aksion dirisa po gjironte në një aksion të policisë bashkë me agjensinë kosovare të privatizimit në një ndërmarje në Suarik. Çfarë pasqyre jep kjo konkretisht për funksionimin e lirisë së medjave në vendin tonë dhe sjelljet e policisë karshi kësaj detyre tonë fisnike? Po, Albioni është arrestu sot, nejse policia po e quen dalin, po s'ka shumë rëndësi për shkak se ishte duke kry punën e ti. E kom pa video, një patë dhe ju pamjet, ai ishte duke respektu kameramani gjitha, i agjencisë. Ishte duke respektu të gjitha regullat dhe procedura që duhet ndjekur në gazetari. Dhe arrestimi ti ishte të kalimi i autorizimeve të policisë dhe shkelje flagrante e lirisë së medjave. Gazetarët, operatorët, kamermanët janë të mbrojtur me ligjet të veçanta, për shkak se luajnë një rol thelpsorë në shoqëni, na informojnë neve se çfarë po ndodh. Dhe nëse puna e tyre pengohet, siç ndodhi sot, atëherë pasojat janë fatale, sepse ne mbesim të pa informuar. Dhe këtë përgjigje të policisë, apo këtë komentim të rastit që ai nuk është arrestuar, por vetëm është shoqëruar në polici për shkak se e ka pengu detyrën zyrtare të policisë dhe të agjencisë në rastin e aksionit të tyre atje. Si e komentuani, si e shihni? Përderisa në pamje shihet dhe nga ajo se çfarë ka thënë kameramani, ai nuk ka bërë asnjë veprim jashtë etikës së tij profesionale. Ngjarja nuk do të fshihet dhe nuk do të harrohet. Ai është arrestu si kur të ishte një mafiaz, si kur të përbënd të rrezikshmëri jashtë zakonisht të madhe për sigurin e publike ose jetën e policve, dhe çdo veprim më pastaj nga ona e policisë deri në suspendimin e policve ka qenë i gabuar. Përfshirë komunikatën të cilën e lëshoi policia. Komunikata ka pasaktësi faktike. Po, pra, e kemi edhe komunikatën, nëse mund mlejan të lezojmë dhe të komentojmë, të thotë në njofimin e policisë, thuhet se policia këtë ras drejtoria rajonale e Prizrenit ka suspendu përkohësisht 2 zyrtarë policorë dhe ndaj 5 zyrtarëve tjerë ka iniciu procedurë të brendshme disiplinore. Me që rast kanë arrestuar një person për pengim të personit zyrtar gjatë kryerjes së detyrës zyrtare. Prap e ka cilësu si penges, e ka fajsu gazetarin në këtë ras. Video është e qartë, nuk i ka pengu Albioni policët, po e kundërta. Aty kishte edhe kameraman tjerë dhe Albioni u sill shumë mirë me policët. Pra kërkoj që të mos e preknin dhe kërkoj që të jepet kohë që të largohen nga vendi i ngjarjes. Në raste të tilla, policia nuk guxon as me gishtin e dorës mi prek gazetarët ose kamermant. Për shkak të rolit që e kanë shoqëni, pra gëzojnë një mbrojtje të jashtëzakonshme. Në qoftë se ka rrezik për sigurinë e gazetarëve, atëherë policia ose nëse e pengojnë në një aksion gjë që nuk ishte rasti sot, policia duhet me kërku nga gazetari me u largu dhe kamermanit dhe vetëm kur ata refuzojnë, atëherë duhet të përdoret forca. Sot ka pas të i kalim të autorizimeve pa nevojë. Keq përdorim i autorizimeve, vetëm pse munden me e bo që ato, policia e ka ndërmarrë çat veprim që e ka marrë sot. Dhe ishin pamje që t'japin ankth. 6-7 polic e kapë dhe t'u e ngre zhag, një gati zhag, një kamerman, vetëm se ishte duke bo punën e ti, është absolutisht e papranushme. Dhe a flet kjo për një tendencë të minimit të rolit të gazetarëve, rolit të medjave në Kosovë dhe të cenimit të punës të tyre? Është ndërhyrje flagrante, është pengim i lirisë medjave dhe kufizim, edhe është problematike për shkak se jo vetëm që është pengu sot Albioni, po mesazhi te publiku është çështu duhet mjau bë gazetarëve, çështu duhet mjau bë operatorëve. Po sepse ka pasur komente në përkraje të policisë Kosovës. Ky është rreziku më i madh, pra njerëz tash ndohen me ose kundër policisë. Dhe pastaj normalisht që kjo mundet me u përkthy që nesër mas nesër kur dikush e shën i gazetar ose një kamerman tu xhiru dhe si pëlqen diçka, me u afru dhe mja fut shpull ose mja dëmtu kamerën. Pra, dami nuk është vetëm sëd, dami është afat gjatë edhe për që ato këta duhet me qenë shembul policia, njërë që atë shembul me e përdor edhe publiku.
A du t'ja logari konkretisht drejtoria e policisë lidhur me rastin, përkundër që janë suspendu dy policë përkohësisht dhe ndaj 5 të tjerëve është inicu procedurë disiplinore. Suspendimi ka ndodhur vetëm për shkak të reagimit shumë të fuqishëm të një prej organizatave më të fuqishme që e kemi vend, Asociacioni i Gazetarëve të Kosovës dhe reagimeve publike nga shoqënia civile, gazetarët, aktivistët e tjerë. Përndryshe nuk besoj që kishin me i suspendu, edhe këtë dëshmon fakti që ata më njëherë pas aksionit e publikuan një komunikat me plot të pavërteta. Pra përveç që e arrestuan djalin, ata e lëshuan një komunikat dhe akuzonin për pengim e tjera. Kështu që është hap e i mirë së ardhur fakti që janë suspenduar ata dhe që kanë hyrë në procedurë disiplinore, sepse mesazhet e policisë tjerë është që kjo do t'ju ndodhë nëse përsëri i pengoni gazetarët dhe kameramanët. Ka pas edhe reagim të qeverisë Kosovës lidhur me rastin, zëdhënësi i qeverisë përparim kryeziu, ka njoftu se Ministria e Punëve të Brendshme më njëherë i ka kërku inspektoratit policor që të filloj hetimet për rastin, a ka theksu se liria medias është vlerë themelore demokracisë dhe qeveria angazhohet për krijimin e një ambienti sa më të favorshëm dhe më të sigurt për punën e tyre. Si e vlerësoni ju çasjen e përgjithshme të qeverisë së Kosovës karshi lirisë së mediave në vendin tonë? Shumë bukur nga ana e përparimit, le ta ruajmë çatë status, edhe le ta përdor sa herë që njerëz të vetvendosjes i linçojnë gazetarët, gjë që ndodh shumë shpesh. Asnjëherë nuk e kemi pa në qeverinë të dalë në mbrojtje të gazetarëve, kur grupet e ndryshme online, përfshirë grupi me kryeministrin, i linçojnë gazetarët. Kështu që e ka vendosur një standard sot për parimi, që do të reagojë në mbrojtje të gazetarëve, dhe këtë standard duhet me shfrytëzu kur edhe partia në pushtet bën fushat ose bën thirrje të ndryshme kundër gazetarëve. Dhe më thonë, është kjo një akt i distancimit të qeverisë nga ai grupi i famshëm me kryeministrin, kemi parë komente? Jo, se shoq ashtu. Nëse ata, kur reagojnë në të ardhme, nëse reagojnë drejt për së drejti kundër grupeve që i kanë online, atëherë e shojmë distancim. Deri më tani, na nuk e kemi parë qeverin të distancu prej gjuhës linçuese që përdoret kundër gazetarëve. Sot reagun, ma shumë kanë qenë të shtyrë për shkak se ka pas reagimit të jashtë zakonshme publike. Për shkak reagimit të AGK-s që e bën Kosovën të veçantë në rajon, sepse është ombrella e vetme për mbrojtjen e gazetarëve. Absolutisht, absolutisht. Domethënë është karakteristike në rajon që ne jemi shumë të zashëm në rastet e tilla, ashtu që s'ka pas alternativë për parimi, po e ka kriju një standard që tashna gjithmonë presim që ai ka më dalë në mbrojtje të gazetarëve. Fatkesish, jo rallë po ndodhë që në vendin ton të pengohet puna e gazetarëve, mënyrat të ndryshme duke i shtyrë, duke i dëmtu mjetët e punës, duke i linqu, duke i kërcënu edhe me jetë. AGK-ja regjistron dikur rreth 20 raste të incidenteve ndaj gazetarëve. Disa prej tyre kërkojnë veprimet policisë, disa jo. E policia në vend se me u organizu ka 6-7 veta edhe me i intimidu kameramanat qysh ndodhi sot, duhet me organizu që me i gjetë sulmuesit e medjave dhe kërcënuesit e gazetarëve. Qaja është njëra ma e mirë mu siguru që gazetarët jënë të lirë, nuk pengohen edhe ka një loj sigurie në punën e tëre. Si vlerësoni punën e gjyqësorit në raport me rastet e kërcënimeve ndaj gazetarëve, ju si juriste e drejtës media? Unë i kom përcjell disa raste, disa prej tyre i kom analizu, sidomos akt gjykimet, edhe ka standarde të dyfishta. Nëse një politikan kërcënohet, sidomos online, po jo vetëm, nuk ka ma efikas në rajon se sa policia, prokuria dhe gjykata tona. Dhe dënimet janë shumë të ashpra dhe mirë që është ashtu. Standardet njëta nuk përdoren për gazetarët. Jemi të folë për kërcënime me jetë që ju bën gazetarëve dhe gazetarëve gra dhe dënimi është diku deri në 500 euro. Rasti eklatant ka qenë i Valon Syles që dënimi ka qenë 4000 euro. Po e njëta ti kishë ndodhë një ministri. Pra me dalë dikush me rej shpulla një minister, ajë person nuk i kishë pa dritën e dilit një 3-4 vjetë, pra i shumë shëllën bërgë. Kështu që gjyqësori duhet me i trajtu rastet e gazetarëve me aqë seriozitet që shi trajtojnë rastet e politikanëve. Përgjithsi, me vendet e rajonit si qëndrojmë në aspektin e lirisë medjave, sepse në disa raportet të ndryshme nuk dele dhe ashkesh, por me gjitha të këto raste, si kjo i sotme, mund të jetë një refleksion, se mund të ketë dhe tendencë për kufizim të lirisë medjave. Na jemi shumë ma mirë. Kryes, egziston një parloj lirije shpresë dhe lirije medjave dhe gazetarët jënë kanë mundësi me raportu. Po ashtu na kemi mundësi me informu drejtë. Kjo zdo me thonë
që tash na duhet më ullë me thonë që se si na qaqke, si na si Serbia ose Shqipria edhe zbën mua në ku. Se cili veprim pengues ndaj punës e gazetarve duhet publikisht mu denoncu, duhet me protestu, duhet me reagu, mënyrë që mos me ardh puna mu bo situata keq, se pasaj e shumë vonë. Shqy që jemi ma mirë, po kjo s'do me tonë me u knaq, me u vetë knaq. Dhe sigurisht ka vend për avancim të mëtejshëm, të krimit të një ambienti më të sigur për funksionimin e medjave, lirin e fjales. Dhe njësje mirë do t'ishte implementimi dy rekomandimeve për sigurin e gazetarve të Komisionit Europian dhe të Këshillit Europës, të cilat e detajzojnë me hapa konkret se çka duhet me bo qeveria. Bile shfrytëzoj rastin me i bo thirrje qeverisë që me fillu implementimin e këtyre rekomandimeve e që pastaj do të ndihmonte policisë, prokurisë, gjykatave tjera qysh me u siguru që gazetarët me u mbrojtë jo kundërta. Me qënë se puna e gazetarëve është shejt në informim të drejt të opinionit publik, por me gjithatë shpresojmë që ambienti të avansoj dhe mos të kemë problemet e njëta ku gazetarë tonë përbalën me kërcënimet të tjera. Mas shumë të i konvenon policisë edhe njerëzën pushtet që mediat me qenë të lira, sepse pa media, puna e tyre nuk do të dihej. Pra i konvenon atyre që mediat me qenë të fuqishme, mënyrë që me informu publikun se si ushtrojnë pushtetin. Luturun, të falenderoj shumë për kontributin të uaj në studion tonë për rastin e sotëm. Vazhdojmë të komentohen porosit e të dërguarve të SBA-s, Gabriel Escobar dhe të BE-s Miroslav Lajçak për Asociacionin e Komunave me Shumicë Serbe. Pikpamjet e tyre i paraqiten edhe Instituti Demokratik i Kosovës dhe Grupi për Studime Juridike dhe Politike. Pas porosis që dhanë për spektrin politik në Kosovë, dy emisarët Gabriel Escobar dhe Miroslav Lajçak për zbatimin e marveshjes së asociacionit, Instituti Demokratik i Kosovës vlerëson se qeveria mund të përdorë si model asociacionin e komunave të Kosovës. Nisi shtet duhet të jemi më kreativ dhe të shohim se cilat janë ato mundësit e zbatimit, me që u tha që Kosova duhet të shikoj modele që funksionojnë, kjo është diçka pozitive, besojun, edhe Kosova duhet të përfitoj nga kjo mundësi që të jetë shumë kreative e të prezentojnë do një model. Një nga modelet ekzistues është edhe Asociacioni Komunave të Kosovës, pra është një trupe cila është formuar edhe funksionon plotësisht në përputhje me kushtetutën edhe ligjet e Kosovës, nuk ka kryuar një pushtet të tretë, pra është një model ekzistues brenda Kosovës, ashtu si që parashe edhe plani Atisarit, ku thot që komunitetet në Kosovë kanë të drejtë kryojnë asociacione dhe pra një shembull konkret është Asociacioni Komunave të Kosovës. Arber Fetahu nga Grupi për Studime Juridike dhe Politike thot se Kosova duhet të jap drejtim çështjes së asociacionit, duke e rimodeluar atë, por nuk e përjashton edhe anulimin e tërsishëm nëse është e mundur. Ky lloj mesazhi, ky lloj turisnie nuk është e re, po përcillet tash disa vite, sidomos vitin e fundit. Besoj që pala kosovare duhet të jap një drejtim çështjes së asociacionit ose ta rimodeloj, të jap një opsion të ri mbi kompetencat ekzekutive si timenane ato me vendimin e gjykatës kushtetuese apo ta anuloj tërsisht nëse kjo është e mundshme në kuvend dhe me koordinim transatlantik me BE-n dhe SBA-n. Besoj që është një çështje mjaft komplekse dhe vështirë e zgjidhshme në këtë fazë, por është e rëndësishme që pala kosovare ta kristalizojë një qendrim dhe të jap alternativa për pos refuzimit a priori të asociacionit, pasi që është një lloj detyrimi që është marrë nga qeveritë e kaluara, ndonse nuk është faji kësaj qeverie pse ai vendim është marrë në të kaluarën, ndoshta çështja e asociacionit mund të lidhet edhe për në fundin e negociatave. Atëherë kur njëja ndërsjell është një mend opsion edhe nga BE-ja dhe aty mund të shikohet për modalitetet se si të implementohet kjo marrëveshje. Emisarët Gabriel Escobar dhe Miroslav Lajçak gjatë vizitës treditore në Prishtinë thanë se askush nuk e dëshiron një Republikë Serbe në Kosovë dhe nuk imponojnë asnjë model për asociacionin e komunave me shumicë serbe. Misioni i Bashkimit Evropian për vëzhgimin e zgjedhjeve në Kosovë publikoi raportin përfundimtar për zgjedhjet komunale 2021. U vlerësua se zgjedhjet u organizuan mirë, por kishte mungesë të transparencës për financimin e fushatave.
Zgjedhjet lokale të vitit 2021 ishin mirë të organizuara nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, por breng mbetet mungesa llogaridhënies së financimit të partive politike dhe kandidatëve. Kështu deklaroi shefi i misionit OBE-s për vëzhgimin e zgjedhjeve komunale të vitit 2021, Lukas Mandoll, gjatë prezantimit të raportit përfundimtar për zgjedhjet lokale. 2021 municipal elections were... Zgjedhjet lokale 2021 kanë qenë të organizuara mirë nga KQZ-ja e kryesuar nga Kreshnik Radonici. KQZ-ja bëri përgatitje zgjedhore në mënyrë profesionale, duke i respektuar të gjitha afatet kohore dhe kishte një lloj niveli të lartë të besimit nga të gjitha palet e interesit. Liritë themelore janë respektuar dhe votuesve i është ofruar një mundësi e vërtet për të zgjedhur, me përjashtim të komunave në pjesën veriore ku gara ishte e kufizuar. Në mesin e gjërave që na brengosin mund të përmendi vazhdimin e mungesës së transparencës dhe llogaridhënies për financimin e fushatave të partive politike dhe të kandidatëve. Ky mision adresoi 23 rekomandime për institucionet e Kosovës për përmirësimin e procesit zgjedhor. Kërkojmë nga Kuvendi i Kosovës që të organizojë auditimin financiar të gjitha subjekteve politike çdo vit. Në praktik auditimi mungon dhe ato bëhen me disa vite vonesë dhe vetëm me partitë parlamentare, duke penguar kështu verifikimin kuptimplot të financave të partive dhe zbatimin me kohë të ndëshkimeve. Rekomandim tjetër është që të ketë dispozita për kontestimin e rezultateve përfundimtare zgjedhore që publikohen nga KQZ-ja dhe të qartësohen paqartësitë lidhur me ankesa që kanë të bëjnë me votimin, numërimin dhe procesin në QNR. Ne rekomandojmë që të ridizajnohen fletvotimet për zgjedhjet komunale në mënyrë që votuesit të i kuptojnë me lehtë dhe të informohen si duhet të votojnë. Misioni i BE-s për vëzhgimin e zgjedhjeve në Kosovë rekomandoi dhe modernizimin e metodës së regjistrimit të votuesve jashtë Kosovës. Sistemi zgjedhor ka nevojë për reformim. Kjo kërkesë doli nga diskutimi me temë transparenca në organizimin dhe administrimin e zgjedhjeve që organizoi Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Përkundër që është shënuar progres në organizimin e zgjedhjeve në Kosovë, kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, Kreshnik Radonici, tha se institucioni që ai drejton ka nevojë për ndryshim të sistemit zgjedhor. KQZ ka arrit një avancim në organizimin e këtyre zgjedhjeve dhe si rezultat do të thotë kemi një organizim të mirë të zgjedhjeve lokale që kanë do të thotë që ndodhin fund vitit të kaluar. Natyrisht që kemi ligj të vjetër dhe ka nevojë për ndërhyrje dhe apo ndoshta edhe ndryshim të sistemit zgjedhor, ajo le të mbetet një çështje që do ta trajtojnë partitë politike dhe do ta së bashku me ne apo edhe me shoqërinë civile, por që një ligj i ri është shumë i nevojshëm për t'ju adresuar shumë çështjeve të cilat janë ngritur nga monitorues të ndryshëm të zgjedhjeve, jo vetëm të Bashkimit Evropian, por edhe të disa organizatave tjera që kanë jep rekomandimet e tyre. Ndërsa drejtori i Institutit Demokratik të Kosovës Ismet Kryeziu tha se parregullësit dhe sfida që kanë përcjell proceset zgjedhore në Kosovë duhet të adresohen përmes një reforme zgjedhore të organizuar nga partitë politike dhe Kuvendi i Kosovës. Ne i bëjmë thirrje këtyre institucionave që është momentumi më i mirë politik, duke pas parasysh që ne kemi përfunduar dy palë zgjedhje në vitin e kaluar edhe vlerësojmë se dhe në kalendarin zgjedhor s'pako dhe për 3 vite nuk duhet kemë zgjedhje, atëherë do të ishte momentumi më i mirë politik që të fillojmë një reformë zgjedhore e cila duhet jetë gjithë përfshirëse edhe mos merë vetëm segmente të caktuara cilat mund t'i shkojnë në favor të një subjekti politik. Drejtori organizatës Qohu Arton Demhasaj, përveç nevojës për reform zgjedhore, ka përmendur edhe çështjen e financimit të partive politike. Mendoj që është ABC-ja e demokracisë dhe zgjedhjeve është çështja e financimit partive politike, dhe më tepër se si partitë politike i deklarojnë, pra nga i marrin financat dhe në mënyrën se si i shpenzojnë. Nëse partitë politike në esencë nuk janë transparente në mënyrën se si financohen dhe në mënyrën se si i shpenzojnë ato financat që i kanë, atëherë qysh mund të presim që ato kur të vinë pushtet kanë me qenë transparente në menaxhim të buxhetit të shtetit apo edhe të komunave të caktuar. Edhe antarë të tjerë të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve thanë se ky institucion ka nevojë për përmirësime duke theksuar vonesën e publikimit të vendimeve të KQZ-së.
Kosova dhe marrëdhëniet shqiptaro-amerikane ishin në qendër të vëmendjes në një takim të komunitetit shqiptar në SBA me tre kongresistë amerikan. Kryetari i Komitetit për Politikë të Jashtme, Gregory Mix, premtoi vizitë në Kosovë. Të tre kongresistët të ftuar morën fjalën. Ata premtuan se do të bashkëpunojnë, që zëri shqiptarëve të dëgjohet në Washington dhe që SBA të drejtohet nga politikat që thellojnë marrëdhëniet shqiptare amerikane dhe të rrisin praninë e udhëheqjes amerikane në Ballkan. Drejtuesi i takimit ishte ish drejtori i fushatës zgjedhore, fituese të vitit 1992 të presidentit Bill Clinton, Christopher Hyland. Njeriu që e prezantoi komunitetin shqiptar me kandidatin për president Bill Clinton në vitin 1992, që edhe vuri themelin e miqësisë me presidentin Clinton. Antarët e Kongresit dhe gjithë ne këtu po bëjmë çmos për rezumimin e çështjes së Kosovës. Janë tre kapituj për Kosovën që duhet të përmbyllen. Kapitulli i zhvillimit të shoqërisë civile, kapitulli i dytë është ndërtimi i ekonomisë së Kosovës dhe kapitulli i tretë është qasja me fqinjet e Kosovës që rrethojnë botën shqiptare. Çështja është që të trajtohet e kaluara, të trajtohet çështja e vëllezërve Bytyçi, të cilët u flijuan për të ardhmen e Kosovës, konkludoi Highland. Kongresisti Mix tha se do të jemi partner dhe miq dhe do të vazhdojmë procesin e njohjeve që disa vende ende nuk e kanë njohur Kosovën, duhet i bindim që ta njohim. Ky është fillimi i një partneriteti të mirëfillt, sepse SBA dhe Komiteti për Politikë të Jashtme do të jenë më shumë të interesuara për Ballkanin, sepse Ballkani është një rëndësie të veçantë për ne. Kongresisti më tej thotë: "Për Ballkanin unë jam i edukuar nga miku im dhe juaj, para arci im, kongresisti Elliot Engel, me cilin vazhdoj miqësinë dhe marr këshilla ditore për shumë çka, posaçërisht për Ballkanin. Unë po punoj që Serbin ta ulim në tavolinën për njohjet Kosovës, që çdo mend se do të ndodhë, si dhe për trajtimin e shumë çështjeve në rajon, të cilat duhet të zgjidhin për hir të paqes, prosperitetit dhe lirisë së Kosovës." Allies of the United States of America is what we need to do, and so I really look forward to working with the both of you. Si kryesuesi i Komitetit të Jashtëm, për mua është një rëndësie të veçantë të bashkëpunoj me ju, ambasador të Kosovës dhe Shqipërisë, për të mbrojtur të drejtën dhe parimoren, së bashku me aleatët e SBA-ve. Edhe kongresisti Mendor Jones tha se e mbështet në tërësi çështjen e Kosovës, të drejtën e vetëvendosjes dhe njohjen e pavarësisë nga vendi opresiv, Serbia, dhe potencoi se do të punojë përkrahnesh me tërë qenjen e tij. Ai gjithashtu tha se përkrah antarësimin në BE si të Shqipërisë, ashtu edhe të Kosovës. Ndërkaq kongresisti Amaloni tha se kjo darkë ka frymzuar shumë, që kur të kthehet në Washington të bëj shumë më tepër për Kosovën, të njihet plotësisht e të zërë vendin në OKB. Ajo tha se Gregory Mix është figura kryesore që mund të udhëheqë një përpjekje të re në mbështetje të Kosovës që ta çojmë punën deri në fund. Pjesëmarrës në takim ishte edhe ambasadori Frymzimi Sufaj, që drejton konsulatën e përgjithshme të Kosovës në New York. Ai tha se Kosova nuk është ende antare e OKB-s, por ishte optimist se në fund do të zinte vendin e merituar në komunitetin ndërkombëtar, dhe e ftoi kongresistin Mix ta vizitoi Kosovën dhe Shqipërinë, gjë të cilën e pranoi kryesuesi Mix dhe tha se edhe kongresisti Jones do ta shoqërojë atë. Në shenjë mirënjohje e falënderimi, ambasadori Ferit Hoxha me këtë rast i dorëzoi biznesmenit Christopher Highland në emër të presidentit të Shqipërisë Ilir Meta urdhërin e kalorësit të Skënderbeut. Ai lavdroi rolin e Highland në periudhën e viteve 1990, kur shqiptarë amerikanët po përpiqeshin të njihnin demokratin Clinton me çështjen e Kosovës dhe demokracisë në Shqipëri. Është vetëm çështje kohe kur do të kumtohet vendimi për çmimin e energjisë elektrike nga zyra e regulatorit të energjisë. Mirë po, edhe më tej po vazhdojnë reagimet kundër shtrejtimit të paralajmëruar të energjisë elektrike. Bloku i parë tarifor të jetë deri në 1000 kWh dhe i ndarë në 500 kW gjatë ditës dhe 500 kWh gjatë natës. Pra të jetë 1000, me qenë se konsiderojmë që për një afatkash të shkurt është e vështirë për familjet të përshtatën me njëherë,
Dhe për këtë blok, pra për 1000 kilovatore të para, 500 plus 500, 500 ditën dhe 500 natën, çmimi të mbetet i pandryshuar. Lidhur me këtë deklarat të para dy ditëve të ministrit e Kuran Murati, në sindikatën e Kekut konsiderojnë se Keci mund të evitoj këtë shkall të paralajmëruar të shtrenjtimit të energjisë elektrike. Ne shohëm shumë shkelje që i ka bo Keci për me tani dhe shohëm që Keci mund të shku të kontrata dhe të këtër në distribucionit të këtër në korporatën e energjitike Kosovës, shtu që ka mundësi me evitu ngritjen qëfare është tashë dhe mos më ndonë një ngritje që një më ka që madhe për qytetarët e Kosovës. Ne si korporatën e zëtikë e Kosovës se provojmë dhe shesëm të Keci për 29 erë e 50 cent, kur se Keci për qytetarët e shetë me 58 erë në gavatën që i vjenë 100% më shtetë. Njësi ekonomist Safet Gërgjaliu mendon se shtrenjtimi i paralajmëruar i energjisë elektrike është i papërballueshëm për gjepin e qytetarëve. E tëra kjo po përcillet me një presion dhe me një debat jo në interes shtetit dhe qytetarëve mes pozitës dhe opozitës. E vërtetë është që definitivisht nuk ka alternativë tjetër përveç ngritjes së çmimeve. Në rend të dytë po e shihni që presioni qytetar dhe debati i avancuar mes qeverisë dhe institucioneve ka dhënë efektet e veta, sepse sot kemi një mori premtime dhe rekomandime si të dilë nga kjo situatë. Pas dorëzimit të komenteve në lidhje me ngritjen e paralajmëruar të çmimit të energjisë elektrike, po pritet vetëm vendimi i zyrës së rregullatorit të energjisë. Standardin e ETS-s po rëndon edhe shtrejtimi artikujve më themelor. Së fundi, ngritja e çmimit të specave rihapi diskutimin për këtë shqetësim të qytetarëve. Specat me çmim pothuajse sa mishi. Çmimi 1 kg speca 4,79 € ndër qytetar shihet si tregues i qartë i shtrenjtimeve tejmase. Çmimet janë snalt apo kur nuk i prodhon vet, i bjen i sportuar ai mund çmimin qysh i kanë vënë. Me përballuan nëse mundsh me përballu i blen që smunësh. Nuk i bleje që dhe si hanet. Për dhe si qmimet e gjitha produkteve kanë ngritje, edhe për deri sa pagat s'kam pas ngritje, me fjallë tjera këtë krejt barën duhet qytetari me përbalu vetë. Problem është që krejt produktet kanë ngritje. Në organizatën jo qeveritare konsumatori, Selatin Kaçaniku presin që përshka këtë mungesës e prodhimit vendor, qmimet të rriten edhe më shumë. Ne nuk kemi bikëqyrën mbi tregtin për arsye se ne e paskem tregun që qenë kësh regulatorë të qmimëve. Por ama, tregtia, importusit, ndërmarit të mëdha, marketet, korporatat, ato e synojnë gjithmonë produktin më të shtrajnët, sepse në produktin më të shtrajnët, në bas të logikës përqindjes së marginës, së marxës, që i thamë ne, ata fitojnë më shumë. Do me thonë, nëse e blenë specin vendor 20-30 cent, nëse marë 10 cent së margin, i kanë 2-3 cent, ndërsa nëse këta e kanë ble 4 euro, për të ashtër 4 e gjysma, i kanë 10% 20 euro ose 40. Dërmëton, këto e në matematika të cilat qeveria i din. Nëse qeveria nuk këndelet dhe nuk njës të në njoh, ne do të paguim specin të ardhëm ndështë 10 euro. Ndërsa njësi ekonomist Mustaf Kadria i vënë duke se Kosova varet nga importi dhe kjo drejt për drejt ndikon në shportën e konsumatorit. Ne jemi të diktuar nga importe dhe deri me tani asnjë qeveri, po dhe kjo qeveri nuk ka pasur disponim që të ndryshon këtë raport export-import, ko dhe kjo qeveri në fakt po jep vetës i lavde që ne kemi rritur inkasimin në fakt për mes importet, kemi rritur vlerën monetare në arkën e shtetit, por kjo i vendam në afatgjat vetë ekonomistë Kosovës dhe ashtu përshijet që ne po jemi aq të atakuar nga importit që ne nuk mund të ndryshojmë këtë gjendje. Ngritje më të lartë çmimeve kohë të fundit kishte buka, drithrat, mishi, qumshti, djathi, vezët, pemë dhe perimet. Student të Universitetit të Prishtinës të mbështetur nga organizata për rritjen e cilësisë në arsim, me aksion simbolik kundërshtuan emrimin e profesorve të kolegjeve private në këshilla drejtues të universiteteve publike. Kali i Trojës në universitetet publike, siç u quajt aksioni simbolik i studentëve të Universitetit të Prishtinës, u fut në oborrin e Ministrisë së Arsimit.
Ky aksion simbolik u organizua për 5 profesor të kolegjeve private, të cilët janë emruar në këshillin drejtues të universiteteve publike. Vendosja në kryet të Universitetit e Njerëzve që rrugën primare e marrin në institucionet konkurrente private të arsimit të lartë është skandaloze për më tepër dorëzim i qëllimshëm interesit publik në duar të interesave private. Kjo është futje kalit të Trojës në universitetet publike në vend. Mbi logjikën e tregut të lirë dhe konkurrencës, kolegjet private nuk janë aleati universitetet publike në vend, por janë kundështar të tyre. Pritshmëritë e studentëve janë që Ministria e Arsimit të reflektojnë ndaj shqetësimit të tyre. Ajo që ka presur na me këtë aksion simbolik është që Ministria e Arsimit me reflektu mbi vendimin edhe emrimin e këtyre antarëve në këshillin drejtues. Do të presim dhe njëkohësisht do të monitorojmë edhe punën e këtyre këshillëve drejtuese, mirë po njëkohësisht kërkojmë nga Ministria e Arsimit që ndërmerr masa në lidhje me këtë, duke marrë parasysh që CEKA dhe mëherët që institucionet publike të arsimit të lartë dallojnë nga kolegjet private, sepse kolegjet private janë një biznes. Studentët paralajmëruan se do të vazhdojnë me aksione të tilla derisa Ministria e Arsimit të ndërmarrë masa. Ka paradokse jo të pakta në fushën e arsimit. Në komunën e në një komunë mësimdhënësit nuk po marrin paga fare. Jo shumë e zakonshme është të punosh e mos të jesh i përfshirë në listën e pagave. 53 mësimdhënës në fushë Kosovë punën e bëjnë të njëjtë si çdo mësimdhënës tjetër, por ajo që i bën të dallojnë është mungesa e pagës mujore. Në mesin e këtyre 53 mësimdhënësve janë edhe Donika Regjepi dhe Lendita Namani. Të kemi ditë që për një periudhë caktuar kemi me qenë pa paga, po jo ka që gjatë. Jemi të pritë çdo muaj që po hym në listë pagave, por kjo gjë nuk ka ndodhur ende. Kove të fundit i kemi pa disa lajme që deri në qeshor nuk pritet të hym në listën e pagave dhe kjo faktikisht është një shqetësim mjaft i madh për neve, sepse është e vështirë me dal pa paga dhe me në një kohë të cilën ne po jetojmë, vazhdimisht po kemi shpenzime të tepërta. Ne kemi fillu me punu qysh prej 27 shtatorit vitit kaluar. Atëherë ne kemi qenë të informum që nuk kemi më u pagu për një kohë, po jo ndoshta për një kohë ka gjatë. Tash u bë kogja një kohë shumë e gjatë që ne jemi duke punu pa paga. Mirë po motivi, vullneti, puna me nxënës, dashuria ndaj profesionit, na ka bërë neve që paka shumë mësë me ndje këtë pjesë edhe pse nuk është mjaft shqetësuese. Të dyja këto mësimdhënëse i mban shpresa se një ditë të gjitha pagat do t'ju kompensohen. Të drejta tona po shkelen, ajo është plotësisht e vërtetë, sidomos kur në fillim na është premtuar që në janar do të futemi në listën e pagave, e tani e kemi një lajm tjetër që në qershor, pra nuk e kemi një kohë të caktuar. Po shpresojmë që shumë shpejt, ashtu siç edhe na kanë premtuar, edhe pse nuk na kanë caktuar një afat kohor, po shpresojmë që shumë shpejt ne kemi filluar me u pagu, edhe normal me na u kompenzu të gjitha realisht shkelje drejtave se askush nuk punon pa e pas një shpërblim fund të muajet. Të gjithë kemi familje, kemi shpenzime të rrugës, të ushimit. Të gjitha këto, dhe më thonë një farë njëre, e ka një kosto, të cilë ne nuk kemi me qka me mbulu, shkaku që nuk kemi paga. Drejtori arsimit në fushë Kosovë, Samir Shahini, pohoj se këta mësimdhënës përkrahen nga Ministria e Arsimit, por problemi është tek Ministria e Financave. Ne kemi raportuar në vazhdimësi me shkresa, por edhe përmes financave, zyres financave në komunën tonë për normat e reja për të cilat kemi nevoj. Ministria Financave asnjëherë nuk është përgjigj në rritje të numrit të normave për këta mësimdhënës dhe sot kemi këtë shifër, këtë numër të mësimdhënësve që ende janë jashtë listës pagave, pavarësisht tentativave nga ana jonë. Këta muaj ne kemi marrë përsipër si komunë të ua kompenzojmë, kështu ka ndodhur në të kaluarën, këto pagesa duhet të realizohen tash me hapin e buxhetit, kështu është vepruar në të kaluarën, këto realizohen nga tyrat vetanake të komunës. Ka 3 ditë prej kur Radio Televizioni 21 ka provuar të kontaktoj me Ministrinë e Financave lidhur me çështjen e mësimdhënësve të cilët nuk janë të përfshirë në listën e pagave, por ata nuk ju përgjigjën kërkesës son asnjëherë.
Në Galerinë Kombëtare të Kosovës u mbajt komemoracion për piktorën Alije Vokshi. Ishte gruaja e parë kosovare e cila diplomoi për pikturë si dhe pedagogja e parë grua në Fakultetin e Arteve në Prishtinë. 4 ditë pas vdekjes së piktores Alije Vokshi në Galerinë Kombëtare të Kosovës u mbajt një aktivitet për kujtimor. Për shkak të pandemisë së COVID-19, organizatorët vendosën që këtë aktivitet që i dedikohet të diplomuarës së parë grua kosovare në piktur, ta organizonin me pak të ftuar. Kryetarja Këshillit Drejtues të Galerisë Kombëtare të Kosovës, Zake Pritvukaj, tha se pedagogja e parë në Fakultetin e Arteve në Prishtinë ka një vend të pazëvendësueshëm në historinë e artit kosovar. Natyrisht që është pasuri kombëtare, sepse ka qenë për mua një aset kombëtar. Ato vite që ka jetua, ka qenë një sfidë madhe për te dhe për neve, dhe më thonë sot që na ka qelë të gjitha rrugët. Edhe ka në zonë vend që vend pas zëvendësueshëm, Alije Vokshi, tani e ndjerë. Jemi krenare me ta, ka qenë pedagogje parë në Fakultetin e Arteve, Akademin e Arteve atëhershme, dhe më thonë vitin 74. Prelvukaj foli edhe për veçantinë e krijimtarisë Alije Vokshit. Arti saj ka karakterizuar motivi, natyrisht se ka pas motivin krejt prej vendit ku ka absorbua dhe ku ka jetua, mënyra e pikturimit tradicional të pikturës dhe veçurit e pikturimit të shkollës të asaj kohe. Natyrisht që ato janë dveçanta, dhe më tonë gjithë periudhë kohore ka artin e vetë, motivin e vetë, konceptin e vetë. Piktoria Zake Prilvukaj tha se pavarësisht paragjykimeve me të cilat është balafaqu, Alije Vokshi asnjëherë nuk është ndalë drejt synimeve të saj. Ka pas paragjykime shumë të mëdhaja, sepse ajo ka qenë shumë para meje dhe e vedishme ka qenë për këto sfida dhe paragjykime, sepse familje tona kanë qenë tradicionale, po prapë se prapë e vlerësoj shumë, ajo ka uthtu edhe në Paris edhe nuk ka qenë vetëm që ka mëndu lokalisht, ka qenë femen që ka ditë edhe për tej asaj çka është e jona. Piktoria Alije Vokshi ishte gruaja e parë shqiptare nga Kosova që diplomoi për pikturë. Vokshi lindi në vitin 1925 në Prishtinë. Ka mbaruar shkollën pedagogjike në Prishtinë, ndërsa përfundoi studimet e magjistraturës në Beograd në vitin 1981. Ajo kreu edhe një vit specializim në Paris dhe më pastaj u angazhua deri në pensionim si ligjëruese në Fakultetin e Arteve të Universitetit të Prishtinës nga viti 1974 deri në vitin 2015. Piktoria Alije Vokshi vdiq më 31 janar 2022. Do që të edicionin informativ 21 Live News. Informacionet për të reja i gjeni në portalin ton rrëtëvë 21.tv. Mirëmbëjtje.